Muhameti tregon një tjetër surprizë të bukur nga emisioni i Kepi të Tundimeve që pritet filloj së shpejti, që me sa duket një pjesë e emisioni do të zhvillohet në det nga një anije gjigande. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. E përfituar si ajo e piratëve të Karaibeve, meqense dhe flamuri që nga i dedikuar i tyre. Olsa Muhameti ditë të surprizoi fansat e saj dhe padyshim ditë të mbërthej audiencën pas ekranit. Këtë gjë duket se do ta bëjmë më së miri edhe me emisionin e ri që pritet të startojë së shpejti në ekranin e Top Channel.